Fillimi i vitit shkollor dhe prania më e madhe e nxënësve në rrugët e Kërqovës ka rritur numrin e sulmeve nga qente ndacak. Këto dy gjimnaziste, duke mos pasur rrugdalje, kanë vendosur të bëjnë një peticion online për gjetjen e një zgjidhje. Maria tregon raste sulmesh nga qent, e një nga ato është edhe nëna e saj e cila edhe sot i vuan pasojat. Nasha celotova peticia e građanit i životnit të dimat pa dobri uslovi, građanit të može slobodno da shetat i da si givršat svojte aktivnosti, a životnit të gimat dimat salnishti, dimat hrana i voda. Znam poveće slučaje kada što moji rodnini prijatelji bili napadnati od kućinja. Jedna od njih je mojata majka koja beše napadnati v obit za da izbjega za vleze vo naši od dvor, si go povredi vratot. Martina tregon se ideja për peticion erdi nga përbalja e përdiqme me qend endacak kur shkoni në shkoll. Ideja të dojdo to što i nije sameti sme napadjeni se kujdinevno od kućinjata i brujot na građani koji se napadnati i kasnati od kućinjata se kujden se pogolem i pogolem. Ние мислиме дека ќе успееме со оваа петиција, бидејќи на вистина сме решителни да најдеме решение за овој проблем, кој е проблем веќе со години. Ние секоја ден скоро сме напаѓани од кучињата, кога одиме на училиште, кога се враќаме. Еве јас, например, секоја ден сум напаѓана од кучиња. Згјидја шуме лет, фон гимназистет. Парат че комуна јеп си дам шпрблим пер персонате сулмуар нга чент, тем блиден пер тундертуар një стрехимори пер чент. Парите што ги дава за луѓето за тужењето, може да се пренаменат за да се реши овај проблем. Паси петиционите кет перфундуар, ата да те кркојн га кријотари комунас че та згјид проблемин, га сектори пер punë të brendshme ohër çdo ditë vinë njoftime për raportimet e bëra nga qytetarët që janë sulmuar nga qente ndacak. Të sulmuarit që denoncojnë rastin marrin dëm shpërblim nga 500 euro e sipër.